فاهم ميسات ناتش نيل انت عم اوني عم زوهي اذا صوت جامي نوك في ماني فيديو تري سات جام دينا بوني تاست دفوق جام الشيشاس ميك شو ديام لما فون كتو فوزت ملاد جام سي كام لما قول جام دينا بوني تاست تشوش تشكا بان وسا تي ميو لما فوت تشكا ندول نوكي دي اصلا ندام لما شو ميسا بقالو سس بيا بان لما فوني جام بقالو جام سيكنا بوني بروياكت për shkak se lo kus kom pos për me bo një projekt me a bo kësoj, për kështë që djem ju kësha lut me bo shirë, subscribe, komente sa të më një film ata djem cilë përna bojnë shirë edhe subscribe në step kështë që djem dina me vazhdu me pjesën dhe më thonë kur janë njësë me pavu me të djem u këthim të e pozicionu me dhe ka me jam për shkak se për me po fuza që apo banë që përshë rëgëllujna edhe pak me po djem që kërë kina shishë nuk i di është rejt po djem rejt është Ta bojna një fokus e më gjithë që pejt ma bof Ne i zemë sot ka pa fokus Po ne i zemë që ta bojna të Se po kam lunë djemë edhe O kam lunë edhe këtë vend që ka shte thot t'i lu Ok djemë djena me pravu Për ne që për qenë djemë video kësha lutë sot ma shumë Shqe nuk e kum bo hera po është ashtë për pavej Në fuzat mija Hera po të është nuk e ti djemë është të shumë Misa e keni provu nuk e di asë në dashtër të Djemë shpira me testimin edhe provën tam Pe Ndoket sa shu ka e mërë tymin, nëjse orëll Tape në nëjse ka mërë përgjallë Gjemi në të bon gjallë për pësëm full HD Tape qatë o ka duke Tape djem, e kësha pavu ishtë njën që të stilin për mas Po nuk i dhja që aty mërë këtë për mas vet Nuk e ditja ma e qitë e kështë të ty me për mas, nuk besej se e ka qitë Po ne ditja me ta këshima dhe pak dhe te, se djem nashtë nuk o video te për e got Po dujna me këshu djem në më thot qështë duke, në djem nuk e ditja sën A mo është te për nice të ju duke, besej se dhe në video ko më duke e qatë, se sem ka e shef videon Në djem sen se nuk i bandë me thot po që sërët Se në fakt se unë vishtë orëll Se nuk e përishë ose të shkap dam Dhe shumë i se më të rinë zam Ta shko me ta pishë në një sen shtepi Dhe një dhe më sen nuk e ndur Dhe shkak se unë vishtë orëll Laj dhe më dhe dy tej se si shpejt ka vojnë E di dhe më se shumë i se më dhe dhe nëmajt se e ngëri Po është puna se Nështë ta nuk e një po test të jabo me shish Po që se ujtë edhe njëherë t'jem bëjnë me jabo Nëse nuk këmë po videa god jam Po nësë ju përqenë sa ma shumë komente përsh Tejpa najza, tejpa, tejpa Hajde da një osi shpejt jam Ok jam Po dhe me thonë shisha që apëna ban Këtë fuzat nejse me letë janë Se në me letë ja ku mundu Shpesejt jam që kom i përgjuj që ka video për nësë Ju përgjën djem ju kësha lut So ma shumë share edhe subscribe Komente push në se djem ju ka përgjuj që ka video Lene komente push djem ta di Kështë që djem ban e share subscribe Komente shiv në video tja edhe në për live stream tjetër Kështë që djem tung tung